أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرنا الله تجيث مشيرش ميت مشيروسيت فلندريمت تاكوين وتم الله تفوشي بلوت باكا ذا بكيمي الله تشوفشين بتدرغورين تي محمدين عليه الصلاة والسلام، bi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, bi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, të jeni më së sigurt se ato mexhlise në të cilat përmendet Allahu subhanahu wa taala dhe njohësohet madhëria e tij, Allahu me madhninë e vet ka bërë për këto mexhlise me laike të posaçëm, të cilët vinë grupe ku të ketë një vend në të cilin përmendet Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i thonë njëri tjetrit: e jani tek ajo që ju kërkoni. Edhe bëhen reshta deri sa të arrin deri në qejt e lartë. Pra kjo është një myshdhe për besimtarin kur ai bashkohet dhe përmend Allahu subhanahu wa ta'ala dhe njëson ate. Thot Imam Ibn Taymija, besimi i besimtarit përmledhet në 6 pika kryesore: wa huwa al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-maut wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. Akidja e besimtarit përmlidhet në këto 6 pika: besimin Allahun subhanahu wa ta'ala, besimin e melaiket Allahun subhanahu wa ta'ala, besimin e librat, besimin e të dërguarit e Allahut, të besuarit në ditën e ringjalljes, bazdekjes, dhe besimin në kaderin, në caktimin Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto janë 6 kushtet kryesore të imanit, ku nëse robi i njëron njërin për këtyre kushteve, atëhere besimi i ti nuk pranohet. Besimi i ti nuk pranohet. El imanu billah, besimin Allahun subhanahu wa ta'ala. E para gjë është që ne besim se ka një Zot, një krijues, i cili ka gjetur, ka kriju, është pikësi i gjithçkaje, është krijuesi i gjithçkaje. Dhe ky është Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra besimi në Allahun subhanahu wa ta'ala përmbledh 4 gjëra. E para, në ekzistencën e tij. Besimi në Allahun subhanahu wa ta'ala përmbledh të 4. E besimi në ekzistencën e tij subhanahu wa ta'ala, se nuk mund të vi një imet edhe të thot që e gjitha kjo gjë, e gjitha kjo mrekulli ka ardhur nga hiçi, ka krijuar vetveten. Se ardhja nga inekzistenca nuk vjen kot vetvetiu, por se duhet një fuqi madhore e cila të ketë kriju gjithçka në këtë botë. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala kur u ka bërë thirje dhe kur ka folur në librin e tij në formën e dialogut me jo besimtarët, u thot: em khuliqu min ghairi shay em humul khaliqun, a mos u krijuan nga asgjëja, nga hiçi,
A mos val ato janë krijues të vetvetes dhe gjithçkaje, pra ato që ju adhuroni përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu besimin në Allahun përmbledh edhe besimin dhe njësimin në Allahut subhanahu wa ta'ala në sundim, në drejtimin e gjithçkaje, pra mbreti absolut. Drejtuesi gjithçkaje është Allahu subhanahu wa ta'ala. Ala lahul khalqu wal amr. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në librin e tij famëlar, a nuk i takon atij krijimi dhe drejtimi i çështjeve? A nuk i takon Allahu subhanahu wa ta'ala krijimi dhe drejtimi i çështjeve? Gjithashtu besimin Allahu subhanahu wa ta'ala përmbledh edhe njohësimin e tij në adhurim. Njohësimin e Allahut subhanahu wa ta'ala në adhurim, wala tad'u ma'allahi ilahan akhar, dhe mos adhuro përveç Allahut zot tjetër. Nëse robi thot që ka një zot ekziston, mirë po, shkon e ulet e falet, i beson një falxhori që i thot, ti je shigjetari, do të ndodhi kjo, do të bëhet kjo, ti je peshorja, ti je kjo, do të alçoj besimin e ti tek një falxhor. Ose do të shkoj dhe do të falet, do t'i bëj tavaf një varri, a një vendi që me padrejtësisht i thuhet vendi mirë, atëherë besimi i ti ka pikpytje. Sepse përderisa ti besove se ka një zot ekzistent, ka një zot i cili quhet Allah, emri përveçëm, i takon vetëm Allahut fuqiplot, atëherë atë ti duhet ta njohësh në menaxhimin e gjithçkaje dhe në krijimin e gjithçkaje. Mos thush, mos pretendosh se gjë tjetër përveç Allahut ka kriju dhe drejton. Gjithë këtë ekzistencë, gjithë këtë univers. Gjithashtu, nëse ti thu që ka një Zot, atëherë nuk bën që ti besimin tat, adhurimin tat shkosh edhe t'ia japësh dikujt tjetër. Është sikur me të bëj dikushi një vepër, një mirësi ty dhe ti t'i thush i tjetri faleminderit për këtë që më ke bë mu. Pra, adhurimi i takon vetëm Allahut fuqiplot. Edhe kjo është ajo kuptimi i fjalës la ilaha illallah, të cilën e kuptun fare mirë mushrikët e Mekës, e dinin se çfarë do të thonë. La ilaha illallah i binte që ata t'i prishnin me duart e tyne ato puta që i kishin vurrë rreth Kabës, ato idhuj. Dhe kur tha profeti sallallahu alejhi wasallam, un vetëm një fjalë të vetë me du prej tyne që të thon vetëm la ilaha illallah, pra nuk e meriton adhurimin tjetër kush përveç Allahut, atëherë ata u çun me irritim dhe tha kët nuk e themi. U ngritën. Pse? Sepse do i prishnin me durt e tyne këto puta. Prandaj nuk ka vene të mira, nuk ka varre e gur e drunj të cilat adhurohen padrejtisht përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, mrenda besimit në Allahun subhanahu wa ta'ala është dhe besimi se Allahu ka emra dhe cilësi, atribute që i takojnë në altmadhnisë së ti. Që i takojnë në altmadhnisë së ti. Walillahi l-esmaul husna fed'uhu biha, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ka emrat më të bukur, prandaj lutën e Zotin me to, me këto emra të bukur. Dhe në hadithin që ka thënë, në hadithin e sakt që transmetohet nga profeti sallallahu alaihi wasallam, se Allahu subhanahu wa taala ka 99 emra, kush i përsos ato hyn në xhenet. Kush i përsos, pra i mëson dhe punon me to, sepse emrat dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala e bën njeriu që të jetë më afër Allahut subhanahu wa taala. Se kur e din robi, kur e ndjen se Allahu subhanahu wa taala din gjithçka, atëherë nuk ka qartë më qefi para Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur e din se Allahu subhanahu wa ta'ala e ndjen me zemër që Allahu me madhinë vetë shikon, i largohet haramit. Kur e ndjen me zemër se Allahu ndigjon gjithçka, atëherë nuk fol keq. Pra, kur robi mundohet me imsu emrat e bukur të Allahut subhanahu wa ta'ala dhe mundohet që të punoj me këto dhe në çfarë nxisin këto emra të bukur të Allahut subhanahu wa taala, atëherë përsoset jeta e tij, duke u përsosur jeta hyn në xhenet ose bëhet shkak që të hyjë në xhenet, sikur se thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Për ekzistencën e Allahut subhanahu wa taala nuk ka nevojë për argumente.
Se mjafton të kyri robi, të rotullohet i herë rrët vetës, qohi dhe vetë trupin e ti, dhe i mjaftojnë ati për argumente. Ashtu si kurse një gjurmë që ti e sheh, një gjurmë këmbe në balë, do të thushë dikush i ka hecë. Në qovë se ti shikon jashtjitën e bakti dhe do të thushë këtu kanë kalu bakti. Në qovë se ti sheh qejt me yje, toka e mbushme me male, me kodra, me liqene, me ujra, nga shkëmbi malit, shikon se si buron ujti. E shikon detin dal, e shikon gjithë të kryesa, mahnitesh, që akoma dita ditës shkencëtarë të rinë duke gjithë, jo jenë insekt këtu, jo kjo kafsh ka dhe këto vetëri, këto veçori ndryshme, po gjitha këto të mjërsi, gjitha këto gjëra mahnitse që njeri u ishe, a nuk të regojnë to se ka një të madhërishëm, i cili ka kryu gjithshka dhe ka fuqin absolute, dhe mundësin absolute me kriju, nuk ka mundësi që kjo të vi nga hiqi, ashtu si kur se thonë ata të cilët nuk besojnë në Allahun subhanahu wa ta'ala, nuk besojnë prej mendje madhësis, se si kur se thotë Allahun subhanahu wa ta'ala, në qofë se janë në detë, edhe fillon deti me ato dalë gëtë mdhaja, qëfar thonë? I drejtojnë Allahut subhanahu wa ta'ala duke thonë, o Zot në qitë më selamet. Sa rinë në tokë, atëherë kthehen për sëri duke më hua Allahun subhanahu wa ta'ala. Wa me la iketu, kushti i dytë ose shkalla i dytë e besimit është besimi në engjit e Allahut subhanahu wa ta'ala. Qëfar janë engjit? Engjit janë një botë të cilën ne nuk e shohim. Janë trupa. Sepse i dashmion sallallahu alaihi wasallam kur na tregon neve për cilësinë e Xhebrailit, disa, domethënë nga veçoritë e Xhebrailit alayhis salam, çfarë thot? Dola kur doli nga shpella e Hiras, pasi kishte ardhur shpallja, dhe pa Xhebrailin që kishte mbushur hapësirën. Dhe ka 600 flatra krah. Pra kishte mbush të gjithë hapësirën. Ne nuk i shohim. Ne nuk i shohim melaiket, vetëm nëse Allahu subhanahu wa ta'ala u jep leje për i diçka. Çfarë thot profeti sallallahu alaihi wasallam? U thot sahabeve për natën e Kadrit që po doj Zoti ju a bën juve, domethënë do të heci çdo kush i prej jush, aq shumë me lajke zbresin nga qielli, saqë në njëri prej jush i bi me hec me kujdes. Aq shumë me lajke zbresin në atë natë. Dhe çfarë i thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem Ebu Bekrit kur shkoi duke u ankuqe profeti sallallahu alejhi dhe sellem që jemi me ty i dërguami Allahut dhe rritet besimi, ushtohet besimi, u ngja vetja sikur janë duke jetuar në xhenet. Shkojmë në shtëpi, hutona me gratë, me kalamojt, edhe harrojmë. Edhe çfarë thot profeti sallallahu alejhi dhe sellem, nëse ju do të jeni në shtëpi tuaja, ashtu sikurse jeni pranë meje, do të ju jepshin juve dorën me lajket në rrugë. Do më thonë dhe në këtë gratë, do më thonë gratë shumë e modhe. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala, na japi për mirësive dveta. Thotë Allahun subhanahu wa ta'ala për melajket, la ja'sun Allahe ma emarahum wa jefa'alune ma ju'marun, nuk e kundështojnë Allahun subhanahu wa ta'ala në asnjë urdhëres, porse dhe prëjnë dhe bëjnë ate për të cilën janë urdhëruar. Allahun subhanahu wa ta'ala i ka kriju melajket dhe çdo melek ka një detyrë. Prej ty në ke që adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala shumë. Prej ty në ke që adhurojnë. Sikur se ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam kur u ngrit në qiell, në shtëpinë El Bejt El Ma'mur, në shtëpinë e ndërtuame me çfarë? E ndërtuame me melajke të cilët bëjnë adhurim. Dhe çfarë thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam? Çdo ditë hyn në këtë shtëpi 70,000 melek, të cilët kur dalin nuk kthehen më në këtë shtëpi. Pra aq shumë janë melajket. Për me lajkeve të cilat në ka përmendur i dashmion sallallahu aleyhi vësallem emrat e tyre dhe janë edhe në Kur'an, Gjebraili aleyhi selam, të cilit Allahu subhanahu wa ta'ala i ka vu dëtyrën më të madhe. Gjebraili ka për dëtyrë zbritjen e shpalljes. Gjebraili ka dëtyrën më të madhe zbritjen e shpalljes. Është Israfili, i cili do t'i fryj surit. Suri, si kur se kanë thonë, është si puna e bririt, burak, si puna e bririt, dhe Israfili
e ka kap e ka bo gati me i fry surit. Sikur sa ka thoni dashmion sallallahu alaihi wasallam, na rujt Zoti me madhnin e vet nga ajo krisma dhe nga ajo pamja të mërshme e ditës së kiametit. Pra Israfilit Allahu subhanahu ta'ala i ka dhonë për detyrë t'i fryjë surit dy herë. Herën e parë kur do të shkatrohet dhe do të bëhet kiameti dhe herën e dytë kur të ringjallen llogari para Allahut subhanahu ta'ala. Gjithashtu prej melajkeve të mëdhej është Mikail, të cilit Allahu subhanahu ta'ala i ka dhonë për detyrë me sjell shiun edhe furnizimin. I dashmion sallallahu alaihi wasallam kur hapte namazin e natës, thonte, masi fillonte tekbirin fillestar dhe bonte duane hyrjes, duaja hyrjes në namazin e natës e profetit sallallahu alaihi wasallam ishte: Allahumma o Zoti i madh, Rabb Jibril wa Mikail wa Israfil. Zoti i Jebrailit, Mikailit, Israfilit. Kjo tregon peshën e madhe që kanë dhe gradën e madhe që kanë këto melajke tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe fatira samawati wal ard, ti që ke qa tokë e qej, ke kriju tokë e qej, alim el ghejbi wa shahade, i gjithdishmi për çdo gjë që duket dhe e fshehtë, ente tahkumu bejna ibadi ke fima kanu fihi jahtelifun, ti do të gjykosh midis robëve të tuj për ato çështje që ato kanë pas midis veti. Ihdini li mahtuli fe fihi min al haqqi bi idhnik, në drejto mu të kajo që është më sakta dhe më drejta. Inne ke tehdi men të sha u ila siratim mustekim, ti me dëvërtet u dhëzon atë këdo në rrugën e drejt. Një dua e madhe, një dua e madhe vlezën të dashun. Gjithashtu vlezën, që në fillim të ligjëratës thamë që Allahu subhanahu wa ta'ala ka vendosur disa melajke të cilët gjezdisin në rrugë zullin të kësor, duke pas se ku janë ato njerës të cilët mlidhen me përmend Allahun subhanahu wa ta'ala. Nuk mlidhen me përkujtu dynjon, nuk mlidhen me horën mishin e muslimonve, por se mlidhin me përmend Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra kur melajke dalin, kur gjen një grup besimtarës të cilët ulen duke përmendur Allahun subhanahu wa ta'ala, atëherë thirrin njëri tjetrin: e jani tek ajo që të cilët ju përkërkoni. Sa ta dalin me kërku, ku janë ato besimtarë të cilët mblidhen me përmend Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra një mirësi e madhe, përveç shpërblimit madh tek Allahu kur robi ulet dhe përkujton mirësitë dhe madhështinë e Allahut subhanahu wa ta'ala, një mirësi tjetër e madhe se i ke dhe me lajket dëshmitar në këtë punë. Gjithashtu vlezën, prej me lajkeve janë ata që na rinë, na shëqërojnë neve që kur lindim deri kur të vdesim. Janë dy me lajke, njonin ka krau djath, tjetrin ka krau majt, i kanë tefterë të hapme, boja nuk shterë, nuk u mena jera aty në boja, dhe i shkruajnë çfarë do lloj vepre që bën robi, një një deri kur t'i vi momenti i funit që del shpirti. Doli shpirti, myllet tefteri. Vetëm nëse robi ka bën një punë të mirë që e ndjek e pason atë, edhe rrin duke u shkruajtur deri në ditën e kiametit. Ose Zoti na fal, ndoshta është bosh shkak për një punë, një vepër të keqe, edhe i shkruhet e keqja asaj vepre deri në ditën e kiametit, Zoti me madhninë e vet na rujt. Thotë i dashmion sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër: "Attatis sama'u wa huqqa laha an ta'it." Kur robi ka i peshë të rond, ka një zonë, do të thonë, sikur si prej lodhjes, prej rëndesës, prej peshës. Shu thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam janë qejt për shkak të peshës madhe që kanë nga melaiket. Thot nuk gjen një vend largësia 4 gishtave të dorës, vetëm se do të gjesh një melek i cili është duke bo sejdë, ose është duke bo ruku, ose është duke madhuru Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra aq shumë janë melaiket këto krijesa të
mëdhaje që ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala, midis tyre ka dhe melekët të cilat janë përgjese për gjenetin dhe gjehenemin, si kurse është përgjese i gjehenemit që ka qujtë Allahu subhanahu wa ta'ala malik. Dhe qëfar thonë banorët e gjehenemit, në rujtë zoti me mëdhnin e vetë e mos në boftë prej tyne, përshkak të sikletit dhe përshkak të dënimit që u jep Allahu subhanahu wa ta'ala gjehenemlive, i thonë atit përgjesit: ja malik, li yaqdi alejna rabbuk, le ta plotsoj, ta përmushi gjykimin Allahu i madhëruar, ose të na shfarosit, na zhduki neve se përballojnë dot më këtë dënim. Mas një kohë të gjatë, çfarë përgjigje u vjen prej Allahut subhanahu wa ta'ala? Innekum makithun, ju aty do të rini për herë. Zoti me madhnit vet na rujt. Kushti i tretë i besimit është wa kutubihi, librat Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu me madhnin e vet nuk i kalon njerëzit në huti, nuk i kalon në humbje, por se sa herë që ata devijoshin, u dërgon të atyre profet të cilët i udhëzoshin dhe u tregonin atyre rrugën e drejtë. Mbas erdhi Ademi dhe zbriti në tokë, ishte ai i pari i cili u tregoi, u jepte shpallin fëmijëve të vet. Kalon brezat, brez pas brezi, dhe fillun duke deviju njerëzit dhe duke adhuru tjetër kënd përveç Allahut subhanahu wa taala, se shejtani i mallkum ka dhon besën që do i devijoj njerëzit deri në ditën e kiametit. Ashtu është zotu shejtani. Do shokë e miq, mos më rrit vetëm në xhehenem. Mos ta bof Zoti me madhninë e vet për shokëve e miqve të tij. Dhe Allahu subhanahu wa taala për herë u ka zbrit njerëzve libra. Ato të cilët janë përmendur në librin e Allahut subhanahu wa taala, kemi suhufu Ibrahim wa Musa, sahifet e Ibrahimit dhe Musait. Dikush i thotë këto sahifet Musait janë libri që i zbriti Allahu Taurati. Kemi Tauratin, Zeburin, Ungjillin dhe libri i fundit të cilit i cili i zbriti Muhammedit alayhi salatu wasalam, Kur'ani famlart. Dhe këto libra në origjinë, pra Zeburi, Taurati, Ungjilli, janë fjala e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po njerëzit e devijuan. Edhe për këtë gjë na ka thonë Allahu subhanahu wa taala në librin e tij famlart. Kurse Kur'anin nuk ka kush në botë që të mundet t'i ndryshoj qofte edhe një gërm të vetme. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la hafidhun, ne kemi zbritur dhikrin, Kur'anin, dhe ne do t'aruajm ate. Kushti i katërt i besimit, wa rusulihi, të dërgumit e Allah subhanahu wa ta'ala. Tham që Allah u dërgon të njerës të përzjedhur nga mesi njerëzve, të cilët u tregoshi njerëzve rrugën e tyre, dhe atyre u zbriste libra, ose mund të ti përkujton të njerëzit me ato libra që kanë zbritur para tyre. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala: wa rusulan qad kasasnahum alejke min qablu wa rusulan lam naksushum alejk, prej profetve, prej të cilët neve të kemi dhënë ty një lajm, prej atyre që kanë qenë para teje, dhe prej tyre nuk kemi dhënë lajm. Pra shumë pak prej tyre janë përmendur në librin Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe ka prej dietarëve që kanë thonë ato e kalojnë edhe 300 mishën. Kalojnë edhe 300 mishën. Pra janë të shumë. Edhe nuk është çudi që shumë nga ato putat që adhurojnë njerëzit edhe në kohën e sotme të kenë qenë një herë dikur, mund të kenë qenë edhe profet të Zotit. Nuk kemi haber. Se sikur se thotë edhe Ibn Abbas radhiyallahu anhu, që ato putat kryesore që adhuroheshin në Mekë, Lati, El-Uzza, Manat, këto kanë qenë njerëz të mirë. Mas i vdiqën këto, u herdhi shejtani dhe duke u thonë: po ju përkujtojni këta njerëz të mirë se këto kanë qenë afër Allahut subhanahu wa taala, kaloi brez, erdhi brez tjetër, po bojnë një skulptur që ju ti kujtoni, ti mani men ato, derisa i urdhëroi shejtani që ti adhuroheshin këto puta. Pra nuk është çudi që edhe ato që adhurohen sot e kësaj dite në përbot, një herë një kohë mund të kenë qenë njerëz të mirë, ose mund të kenë qenë dërgum të Zotit, dhe me kalimin e kohës i ka qytë shejtani me i adhuru si Zotër, sot e kësaj dite në rujtë Allahu subhanahu wa ta'ala.
Profeti i fundit tham që është profeti sallallahu alaihi wasallam Muhamedi, dhe me të është vulosur, janë vulosur profetët. Mirë po, i dashmion ka thonë që do zbrej si Isa alaihi salam. E para, Isa alaihi salam është prej shenjave të kiametit që ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala argument. E dyta, Isa alaihi salam nuk ka për të hardh me fe tjetër. Kush është argumenti për këtë? Se kur të zbrej si Isa nuk ka për të pranu me u bo imam. Por se thotë, imamu kum, minkum, imami është prej jush. Sinder që ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala këti umeti. Sinder që ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala këti umeti. Pra nuk do të vi me gjotë re, por se, dhe si kur se thot i dashmion, po të kishtë e qenë Musaj, pa i dashmion Umerin duke ledzut disa pjesë nga Teurati. U mërzit i dashmion sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, po të kishtë e qenë Musaj gjallë, nuk do të t'ju pranon të besimi, ose nuk do të mjaftonë, vetëm se duke mbindur mu, duke mpasu mu. Pse? Shëriati, legjislacioni që zbriti profeti sallallahu alaihi wasallam i ka shfuqizu të gjitha tjerat që kanë qenë para ti. Pra është vula e profetve, Rasulullahi, wa khatamen nabiyin, i dërgumi Allahut, dhe vula e profetve, si kur se thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Kushti i pesti besimit vlezën të dashun, është ringjallja mas vdekjes, wal ba'thi ba'del maut. Rinjallja mazdekjes, edhe kjo ka qenë nga temat e nxehta, të vështira, që në kone profetit sallallahu alaihi wasallam edhe në ditët e sotme. Sa heri i kënë gjuhë njerëzit duke thonë, e kush ka qenë, kush na ka hardë neve prej anej, që me në dhonë lajmë, me në dhonë haber, po kush ka hardë ty me thonë të kundërtën. Një ditë prej ditësh, njoni nga mushriket e Mekës, Al-As ibn Wa'il, kishte i copë koci me vete, kocë njeriu. Top skeleti, dhe i shkon profetit sallallahu alaihi wasallam dhe me një moral të ulët e bën pluhur me dorë edhe i afryn profetit sallallahu alaihi wasallam duke i thënë: "A kush, a këto masi të bëhen pluhur? Do të ringjallen përsëri, do të bëhen përsëri trup?" I thot profetit sallallahu alaihi wasallam: "Po, thot, do të ringjalli Allahu subhanahu wa taala dhe do të fusin zjarr." Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala çfarë zbret në librin e tij famullar, thot në surën Yasin, në faqen e fundit të surës Yasin: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min qablu fa idha huwa khasimun mubin. A nuk e kujton njeriu se ne kemi kriju atë prej një pike ujë? Dhe pavarësisht kësaj, ai bëhet dialogus i tepërt, rrin duke kundërshtu. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah. Na solli neve i shembull. Kush ishte shembulli? Atë kocën që e boni pluhur. Wa nasiya khalqah, dhe harroi krijimin e vet, se si u kriju. Qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Kush do t'i krijoj, kush do t'i ringjalli kocat masi ato t'jen bo pluhur? Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin 'alim. Thuaj që do t'i ringjalli, do t'i rikthej ashtu si kur se kanë qenë ai i cili i krijoi për herë të parë. Edhe ai për çdo gjë është i dishëm, për çdo nga krijesat e tij është i dishëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Besimi se një ditë robi do të kthehet tek Allahu subhanahu wa ta'ala e bën njeriu që të reflektoj, të largohet sa më shumë gjunaheve, sepse do t'i japi llogari para Allahut subhanahu wa ta'ala për çdo gjë që ka punu në këtë dynja. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala: "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah." Ai i cili punon një vepër të mirë, qoftë sa një grimcë e vogël, do ta shikojë atë ditën e Kiametit. "Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah." Dhe ai i cili bën një vepër të keqe, qoftë sa i grimcë, do ta gjejë atë. Prandaj robi duhet me ul kokën dhe me pa çfarë ka bëu dhe me çfarë do dali para Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kushti i fundit i besimit vlezën të dashun
Wal imanu bil qadri khairihi wa sharrihi, dhe besimin e caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra çdo gjë Allahu subhanahu wa ta'ala ka kriju me kader, me caktim, din gjithçka, çfarë do të bëj robi, çka ka me bë. Dhe sikur se kanë thonë dietarët, Allahu subhanahu wa ta'ala din edhe çfarë nuk ekziston, nuk do jetë, në qoftë se do të ishte si do të ishte, di gjithçka, dije absolute. Dije absolute, nuk del asgjë nga dija e Allahut subhanahu wa ta'ala. I kanë pyetur sahabët profetin sallallahu alaihi wasallam, pse më punu? Kur Allahu ka përcaktuar gjithçka. Çfarë thotë dashmiun sallallahu alaihi wasallam? I'malu, punoni. Fa kullun muyassirun lima khuliqa lah, sepse çdo kujt ja lecu ajo për çfarë është kriju. Pra në qoftë se ti nuk punon për xhenetin, mos pretendo se ti do ta gjesh xhenetin. E në qoftë se ti do ta lesh veten tate, atëhere leje veten tate, mos pi, mos ha buk, edhe thuj hajde se mu m'jep Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra çdo gjë Allahu subhanahu wa ta'ala e ka shkriju me shkaqe, e ka kriju me sebepe subhanahu wa ta'ala. Një ditë prej ditësh erdhi tek profeti sallallahu alaihi wasallam një burr me rroba të bardha, me mjekër të zezë. Erdhi me mjekër të zezë dhe ul pranë profetit sallallahu alaihi wasallam duke i puqur, puthitur gjunjt me gjujt e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe e pyeti: "Mel iman, kush është besimi, imani?" I thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Imani është besosh në Allahun, el imanu billah." Wa melaiketihi, në melaiket Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa kutubihi, në librat. Wa rusulihi, në të dërguarit Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa lba'thi ba'da l-maut, dhe në rinjallin mazdekes. Wa antu'mina bil qadri khairihi wa sharrih, dhe të besosh në caktimin Allahu subhanahu wa ta'ala, në kaderin Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe i thot pyci, të vërtetën the, të vërtetën the. Në fund të hadithit të regon profeti sallallahu alaihi wasallam Umerit se ky person, ky pyetës ishte Xhebraili alayhi salam. Thot erdhi që t'ju amsoj juve fen tuaj. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta përsosi besimin ton. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'na i fali neve gjunahet. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala t'i grej gradat tona në xhenet dhe na bashkoft kështu Allahu sikurse jemi në një vend për vendeve të xhenetit, në xhenetet e larta Firdaus. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.